Po ju çon nga i çik dorën se gjithë pyshi bereshet. Përshëndetje, përshëndetje, përshëndetje. Allah, si kam, si ke qenë? Ai lodha e mërzit. Ne shumë. O zonj si je? Shok si je ti? Si je? Allah ka dalë mrekulli. Ka dalë mrekulli. Kjo është dy kuzhinë, a? Shumë mirë. Pra një dhomë është për çiftin, një dhomë për kalamojt. I paç me jetë. Ai ulim 2 minuta, po ulim aty mos bëhet çull. Ama ulu çfarë problem, këtë dorë. Vëllai, di që e lodhi çik, po vit i vështirë shumë. Falendej shumë për respekt. Lutem, lutem me kënaqësi. Falendej për jati nas. Ja kush nas. Komandit çdo rast. Nara, i rrike koka punës për ne. Nuk ka gjithë çdo rast. Falendej jati për shumë. Nas. Nara, Nara është ajo mushka, po majti dru jep edhe çik më shumë të majtë. Jo, jo, unë e di për jati për nerë herë. Se nuk ka gjithë çdo, çdo virtuosi. E kemi artist. Artiste kemi narën. Vetëm që do durim derisa ti bëjmë gjithë shtëpit. Falëshi, nuk bëhet, ndonjëherë nuk prit me trame. Nuk bëhet me trame, ke drejt, po. Në herë na ka pa durimi, ai që s'ka bënë një herë punë vet, ai ti jep mend si bëjnë punët me i trame. Je kënaqur me ti, zonja duhet të jetë kënaqur. Për zotin. Se në burrat e kemi gjithë shtëpinë si hotel, po. Për zotin, na honë pse kanë parë shtëpinë. Shumë mirë. Për zot. Kemi një ditë vetë çaf. E di që ke vuj. Po sot i kemi lot gëzimin, sot nuk çajmë. Me to. Ta gëzosh vllai. Dhe në zotë i jetë dëshëndet, ty dhe nusës. Pe gjënë zvezë, mështë një lëhatë, mështë e pivë vetës. Gëzuar, jo, sa për një gëzuar edhe ne, nuk. Gëzuar, shëndet e mbarësisha dhe. Sa për... O, azi që të sisë, kërës. Shko, ka qenë vitë shumë i vështirë, metë. Shumë e. Tja ti që është ajo që thejmë, nuk bëhet me i trame, nuk pritë të trahë. Ndërko që, kur thonë, mirë që të ngortë kali, po s'lenë ratë asmizat. Se shumë mirë që duhet me bë punën, po duhet me thonë dhe llogaria aty që s'kam bërë një herë punë jetën e vet. Ne mos hapë të historisë se kemi një bon nga 30 vjet e njëjtin. Jo më tash i po njoh dhe unë zgjidh, edhe pse jam më i riu këtu, tash i po njoh dhe unë. I thash atij po kollajmë tash kur ti s'ke bëj shkollë, kollajmë më thonë pse si bën 17 për vit. Dhe ndërkohë prapë jemi ke 15 dhe dy na kanë ngel nga gjithë loti shkollave. Po ç'ti bosh? Ç'ti bosh? Mashallah. Hajtë se duhet i bojmë gjonat. A te i thash, po keni takat, fali një nga vila tuja, i thash, edhe boni se vapë. Për sa kohë që nuk doni me bo se vapë, me fali ju një nga shpit tuja, atër në linin e tjere, thash, me punu, edhe, se cilë do marri kone vetë. Po fakti që kemi fut shumë para vitit ri, është gjë mirë. Po vlatë, lutëm, në e firmos të që të bëjmë dhe letrat e hipotekës, edhe të kemi mundësi pastaj të t'japim dhe dokumentat, po me to. Tu, me deliu. Ja, pita hi. Po ajmer se vetëm firmën do vesh dhe s'do bosh poezi. Falendej shumë. Të urojë gjithat mirë. Shëndet, shëndet, shëndet. Rruga marë mjasht. O shok, falendejit shumë. O dha, si ju kam, si keni qenë. Mbohet shumë qeve, mbohet shumë qeve. E di që ju lish në Greqi, po të pak në dëshovi sot që u kur i shpia. Shku që kur të vendosit të thejt e ka gati. Shëndet, marësi, gjithat mirë. Përshëndetje, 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 përshëndetje. Lali, ku jema? Si që jeti si Gjermon, përshëndetje, ta gëzojmë. Këtari ka cilë dhurat. Po, po, nuk vijet me dur bosh në shpitre. E ta gëzojmë. Kërja linë ju dhe ta gjejë kur të këthejet. Fatë mirë, je knaqë? O, shumë i së në gjejë. Bravo, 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 bravo. Në të i falenderojnë në mëllë e zotë, që ka pojmë që jeni ju për gjësinë. Jo të për ne, për gjithë. Për gjithë, nuk i kemi nda njërzit. Shumë mirë ka dalë. Po, ju dhe ku jeton Greqi? Shumë mirë. Ka pasur edhe problemet e tjera shëndetësore, kujtohen mbarë. Shkumë. O vlla, komuna pas kanë dhënë edhe pronësin, kështu që ylli jo vetëm do ketë shtëpinë, por do ketë hipotekën për herë. Kontrata fillon ku kanë. Po, edhe megjithëse që ka ylli do ta firmosë kontratën ai, por ne kemi nxjerr hipotekën. Kështu që po ti lejmë ti këto dokumentat, ylli ta gëzoj. Faleminderit shumë. Të shkumë për gjithë mundjet që ka pas dhe inshallah kur të kthehet bëhet mirë. Të paktën e ka zgjidhur hallin e shtëpisë. Fokusohet kjo hallet e tjera. Sajt juve, sajt narës, e tjetë ju, ju falenderojmë shumë, me përzemër, nuk ti që thendi. Bëhet shumë qefi, zuar, marësi isha, kërërë shëndet, gjithë mirë, dëzuar, dëzuar, vitin barë. O Yulo! Lalieri jam, si e? Kemi. Si ke qenë? Mirë, mirë, a fond, të mre dhe. Po ati e në Greqi që... Ati e në Greqi që ka djeli modë këtu shi. Falimderit shumë, shumë, shumë falimderit ty, gjithë stafit tuj, nares,
Edhe zotit e kryeministër Rama, ju faleminderit shumë. Ju uroj shumë nga zemra, faleminderit shumë. Ja ku e kenaren. Hylla taksesh hylla. A ke pasa burka dal shtëpia më? Po. Po. Jeni tregu. Ja dhe certifikatë pronën, dokumente, ja dhe dokumente ta ka prosë dokumente. Edhe dokumenti pronës. Pronës. Faleminderit shumë. Hylla të dum fort, të dum fort. Të shkume. Nga zemra respektet e për ty. Rofsh. Do vi ditë që do e lesh Greqin, do vi shtrishtu. Sa të punë atje mund të bëjmë edhe këtu, për bukuri. Amin, qysh nesër e lej. Të dum fort, të dum fort. Dhe gëzuar festat. Mersi, mersi, gëzuar. Të falja shumë nga shpia. Edhe zotit kryeministër Edi Ramët mi bëj para jashtë pas. Do t'i them pa tjetër. Për gjitha. Do t'i them pa tjetër. Mbarësi, më bëj shumë qefi që folim me ju. Darë, si kalove? Si t'kam, si ke qenë? A je i fort? Gëzohem shumë që të shoh. Gëzohem si e. Nuk vjet duar bosh e shpia re, kështu që... Sa për një gëzuar. Lali, si jeti, që bëhet? Po ju jeni trimat e shpis, më? Ha? Dasho, këta trequnë ke? E kam edhe një. Ma kanë marrë atë në punë ato. Po mirë, njoni do punoj. Në shkollë, në anë juj. Po. Dhe du me të shpit, dhe po, shumë me qovë në shkollë. Bravo, shumë mirë. Bravo, shumë mirë. Nga e që i kanë me të shpit, ato edhe i thash hikë, thash më sëri. Shumë mirë, shumë mirë. Po njoni do punoj, zdo të festojmë gjithë. Takzosh, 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 takzosh. Takzosh. Kjo është dy e kuzhin, apo jo? Shumë, a tre e kuzhin? A, shumë mirë, do më qunat që i kam rehat. Qunat presin të martohen të shif. Shumë mirë, këtar. Bravo. Kjo është e qiftit. Pra ti e nusja jeni këtu, ndërkohë që kalemojt janë atje, perfekt. Edhe qunat janë datë dyshe. Ma e menë që kemi qenë atë ditë që u prish shpia vjetër. Ajo shpia ishte këshu me një të prekme. U palos. Qunat që jeni u më? Qa bëhet? Ti e i dyti? Po jam i dyti nga ka të bëjtë, se ma dhe i ma mërtu. Shumë mirë. Shumë mirë. Shumë. Sa vjeqë i ti? 35. 35, mashallah. Ke marru shkollën, i ke bëhë këto? Për policë shtetja, policë bashkia? Edhe në të bashkis nuk kemi kesh, po. I kalove të gjitha normat, ha? Bravo, tani do futesh në akademi. Pa, nga 5.000 vetat 500, në nëndë regon... 1.10 ka kalu. Shumë shumë mirë, bravo. Bravo. Do të thejë e duvasëm. E të handrë e da, ke zgjetë sa quna, në bashkë, në arën poshtë, në ashtë turin ku. Pa. Kam 30 vjetë këtu, që jetoj. Ashtu, ha? Vetëm banjë. Ja, këshu janë. Fytesh ma turi, e deri këtu. Është bëjë gjithë rruga shumë mirë, është bëjë dhe si unazë këtu. Aja të toka që ka përnë më të rruga, nuk më dhejmë shfarë se ka përnë. Pa. Vetë e për e rrugës. Bravo. Që në ka pasa shumë një majtë mundës. E di. Ta shi po marron dhe autostrada aty dhe rreth rrotullimi. E da të rrëta në pare. Farki e pasë. Pa. Pas në pare syri. Po duhet me i zjedhë shokët më të mirë se vetja, për ne kam tuaj me nërë. Rofsh. Po vla, të lutem, do na firmosësh këtë që takimi edhe për hipotekën, që ta ndjeki pastaj turi me narin. Ja, këtu këtë dashë mirë paqë. Këshu më këshu që do bosh policë, po ti që do bosh më? Qa? Kemi edhe ne policë bashkia. Dali po ti, futbolist? Qa ki qefti? Apo doktor? Me kismet? Po ti duhet, a kesh një ide që të shi? Ka dhënë Zoti gjithë këtë bukurie, gjithë këtë nure, të ka botë shëndetshme, kështu si lastar, kështu që ti duhet me menu që të shi. Të paqa. Grupi mirë pafshim, Lali suksese, kur të bosh kryetar bashkije, mos në arro, se unë e babi jotë do kemi dalë në pension. O Zoti, faleminderit shumë. Ne e bëni Allah, faleminderit. Takzoni. Është një ditë e bekuar, edhe ditë me bereqet, jo se po bishi, po se dashi është fut në shpinëre. Miku ynë ka qenë në kushte shumë të vështira për një vit, po jam shumë mirënjohës sot gjithë stafit
ish komunës Fark, një siston administrative, NARS dhe gjithë ekipit mrekullueshëm. Kjo nuk bëhet pos pati bashkëpunim. Edhe me rregullu letrat, me bëu dhe dosjet, me bëu gjithë procedurat e shtetit që të jemi rregull, edhe që të jemi transparent me gjithë ata që kanë dhënë para, qoftë shteti shqiptar apo dhe tujt, por edhe me qenë transparent për publikun. Me kuptu që po shtëpia ju bën njërin që është nevojtar, njëri që ka 4 fëmijë, njëri që ka jetuar në kushte jashtëzakonisht vështira dhe nuk është bërë asnjë dallim i majt apo i djathtë, i veriut apo i jugut, i ardhur apo dembabët. Kështu që sot ndihem vërtet mirë dhe kemi filluar një fazë sprinti deri në datën 31 dhjetor të fuzim sa më shumë njerëz në shtëpi dhe të nxjerrim sa më shumë njerëz nga çadrat dhe kontenierët për të pasur shtëpinë e jetës tyre. Shtëpia është një nga investimet më të rëndësishme në jetë. Nuk është diçka që dikush e merr me sportivitet, sidomos ata që e kanë me djersën e ballit. Njeriu punon tërë jetën për shtëpinë dhe për katandin, dhe kur ta merr tërmeti, je realisht vulnerabël, përveçse kur ke shokë miq dhe i shtet fort që të mbështet. Dje po shikonim rastin e Kroacisë, ra tërmetin në mars, në shtator kishte kaluar ligji i perëndimit, akoma s'ka filluar shtëpia e parë. Kjo do të thotë që kur ka vullnet, edhe i shtet modest, edhe i qytet modest hyjni, mobilizohet nga kryeministri deri tek le të themi punonjësi më fundori i njësisë administrative si një skuadër. Kështu që dash, të falenderoj shumë që patë besim këne, kjo nuk bëhet pa besim. Qofse secili për nesh dyshon. Po ne juve në rast par. Rrofsh. Ja, ja. Po ju s'bota. E kemi detyrë, kemi detyrë. Po mundohem sa të duhesh, prap nuk nxjerr gjë. Të falenderoj shumë. Gjithë bashk, duke filluar nga ti, nga kryetari i madh atje, nga Narja, nga Turi, gjithë stafi ju këtu me radhë, gjithë bashkia. Na boj Allah, falenderoj shumë. Allah e qinë erë. Falenderoj shumë. Dhe me zi presë që deri në datë 31 dhjetor, ashtu si dashi, ne të kemi futë edhe 150 familje tjera, ndërkohë që gjithë bashkia është përfshirë në një operacion, që vetë operacioni kutia me çu fëmijëve nga një kuti me lodra që të sigurohemi që të gjithë fëmijët gëzojnë, ka qenë një vit jashtëzakonisht i vështirë, ndaj dhe thirrja për gjithë qytetarët është nëse i keni mundësit, nëse Zoti ju ka dhënë begati, ndajeni me të tjerët. Nëse keni mundësi ekonomike, blini gjel për vete, blini dhe një për komshiu. Nëse i keni mundësi të blini ushqime për vete, blini dhe për një të moshuar të vetmuar. Nëse ka një familje që është ndihmë ekonomike, persona të kufizuar, bëni gëzuar dhe me ata duke të qorë një dhuratë. Bashkia ka përgatitur mbi 30.000 pako që do të shkojnë për gjitha këto kategori dhe ka filluar ky operacion si për lodrat, si për pakot ushqimore, por ashtu si që di një banor, komshiun e vet, zonën e vet, lagjen e vet, hallet e veta, nuk i di dot gjitha bashkia. Kjo që ftesa është për të gjithë që të bëhemi solidar, edhe në këto ditë vështira ta mbyllim këtë vit me solidaritet, me dashuri, t'japim edhe një mesazh që orë në vërtet urzum, po ngritëm më të fortë se ç'ishim kur ram. Ashtu si kjo shtëpi është më e fortë se shtëpia që ra.